pas thirrjes sekretarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta për Qeveri Besimi. Edhe ministre integrimit Klajda Gjosha deklaroi se pa opozitën nuk mund të ketë zgjedhje, duke folur në fillim të projektit SMEI 4 që mbështet administratën shtetërore në rritjen e kapaciteteve për procesin e integrimit. Gjosha tha se zgjedhjet e lira janë kushti i rëndësishëm për integrimin e vendit. Shpërtar nuk e keq që vendi ndodhet në një situatë të tillë. Le të provojmë me dialog për të dhënë zgjedhjen vendit, sepse vendi po shkon drejt zgjedhjeve. Mos harojmë që zgjedhjet janë sërish një kriter shumë i rëndësishëm edhe për integrimin evropian të vendit. Duhet patjetër të shkojmë drejt zbatimit të gjitha rekomandimeve të OSBE Odirit dhe kjo duhet ishte bërë me kohë. Në fakt ne jemi shumë vonë. Megjithatë për të gjetur një zgjidhje asnjëherë nuk është vonë dhe deri në moment fundit ne vazhdojmë të apelojmë për dialog dhe për një ulje të përbashkët mes palëve. Vendi ka sfida para, tha Gjosha. Ndaj sipas saj duhet të ndërtohet shteti së drejtës. Shqipëria duhet jetë e gatshme të bëhet pjesë e vlerave europiane, duke ndërtuar shtetin e së drejtës për të shpallur luftë të hapur korrupsionit, krimit të organizuar, duke respektuar të drejtat themelore të njerëzit që përbëjnë edhe bazën e demokracisë. Projekti SMEI 4 parashikon 2 milion euro ndihmë në ngritjen e kapaciteteve të administratës për procesin e integrimit.